Shiko, është shumë komplekse gjë. Drejtësia nuk u reformua vetëm për të luftuar korrupsion. Është një nga funksionet e drejtësisë. Është njëra pjesë e drejtësisë, drejtësia penale. Dhe brenda kësaj pjese, kjo është një nga funksionet. Padyshim, në këtë moment ka një lloj prioriteti për shkak sepse ky është ngërçi që e ka bllokuar mekanizmin. E blokoi vëmi i Itali politika, por doli drejtësia dhe është blokoi. Por drejtësia s'pari u krijua pikrisht për t'i dhënë asaj rolin që kishte si pushtet i tretë në këtë vend. Në sistemin që ne kemi zgjedhur. Ky është sistemi i harmonizimit të funksionimit ndërmjet parimit të balancës dhe kontrollit ndërmjet tre pushteteve. Të mos harrojmë se 7 vjet para se të miratohesh para miratimit të këtyre ndryshimeve kushtetuese, nuk ishte pushtet të tretë. Ishte një pushtet i cili ishte derivati dy pushteteve të tjera. Gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, gjithë sistemi i drejtësisë ishte lidhej nga partia në pushtet e radhës. Pra nga majorancat apo kompromiset që krijonte politika. Pra ishte një pushtet i ndërvarur formalisht në kushtetut, formalisht ishte konsiderohej në pjesën e parë të kushtetutës, ishte shumë interesante. Në pjesën e parë kur konsiderohej një nga tre pushtetet, pushteti i pavarur, kur vinte në pjesën e dytë të kushtetutës, mekanizmin se si funksiononte ajo ishte tërësisht e varur. Sot ne kemi ndërtuar një sistem, ndoshta nga më të pastrit nga kjo pikpamje në Europë, sepse kemi marrë modelet më të mira, cilën e bën pavarësinë e garanton me kushtetut qartësi nga gërma A deri në gërmën Z, pavarësin funksionale të sistemit të drejtësisë, dhe në mënyrë veçantë ndarjen përfundimisht nga politika. Duke kryuar një vetë qeverisje të këti sistemi. Absolutisht, gjithçka brënda sistemit është produkt i mekanizmave të brëndshme, dhe askush prej tyre është ndërtuar në mënyrë tillë që askush nuk kontrollon të gjithë kompensojnë njëri tjetrin, por askush nuk vendos mbi tjetrin. Dhe kjo e pse, duke nisur edhe nga mentaliteti edhe nga tradita e mëparshme që bashkohemi shpejt për të krijuar korporatat e për të krijuar klubet e misive apo të vendimareve fiktive. Nëse, po ajo që është shumë e rëndësishme duhet kuptojmë një gjë. Në fund fare ne kemi, e para jemi në proces, kjo është një proces tranzitor. U bë 5 vjetë, a? Është normale. Shiko, nuk mundes, shiko, më falë, unë jam shumë i bindur që edhe juve nuk është dashur 5 ditë të ndërtoni të ndërtoni të gjithë ndërmarjet në tuaj. Nuk është dashur 5 ditë. Edhe sot, vazhdoni jeni në proces ndërtim. Po ne që po ndërtojmë një pushtet të ri nga e para. Një pushtet të ri nga pikpamja infrastrukturore, nga pikpamja e burimeve financiare, nga pikpamja e burimeve njerëzore. Dhe të gjitha këto mund t'i bëjmë. Do shta mund t'i bëjmë edhe për 5 vjetë, mund t'i bëjmë do shta me që ditë madhe si që bëjtë rindërtimi si tërmeti, mund t'i bëjmë edhe në 3 vjetë. Po ka një gjithë që nuk e bëjmë do të asë me 5, asë me 7. Êshtë mentaliteti, qasja. Ajo do kohën e vetë të ndryshoj. Qiko një prokurorë sot, për shumë, janë gjithë të pavarë, me ligjë. Po prokurorë kishin 30 vjetë që ishin të varur, e jo vetë nga faktor tjerën, po dhe nga faktor të brëndshëm. Një prokurorë nuk shkonte dot, nuk e vendosë të qështjen pa ma lehen e prokurorit. Ja e merte prokurorit, drejtu si prokurorit, ja i të qështjen, ja e qështjen tjetërit, e merte prokurorit për gjithshëm, dhe nuk zhdukeshe qështje fare. Dhe ke plot rastet të kësaj natyrë. Sot prokurorit zotit qështjit. Për qëfar ndodhë? Prokurorit akoma është mësuar që të shikoj njëherë qëfar thot drejtusi. Është kulturë kjo. Do të doj kohën e vetë. Dhe po flasë, si për prokurorit e zakonshme, ashtu ndoshta edhe për spakun, që është diçka më ndryshe nga kjo pikpamje. Për spakun, mund ndoshta bëjë një gabim që e vut me afat 9-vjeçar? Jo, nuk kemi bërë gabim. Për kundrazi. Ndoshta duhet ta kishin përjetshëm? Jo. Jo, sepse ashtu është edhe mira dhe keqe. E para njërë është fillimi një procesi. Ne nuk dim. Se si do veprojnë këta persona? Po edhe këta që konkuruan ishin ndër të parët që konkuruan. Pra, këta dolën nga një pull ku ishin 30 veta të vetuar, dolën 9 veta. Ndryshe kur tjetë 300 veta që të dalin 10 veta. Edhe konkurenca, edhe për zgjedhje dohet me e madhe. Dhe në i moment saktuar, nëse këta e afirmojnë rolin e tyre, dhe nuk do lidhë nevoja për të bërë operacion tjetër për në tyre, pa dyshim mund vi një moment që thuet që okej, ka nevoj për një periud më të gjatë. Po sot duhet ta dëshmojnë të gjithë.
Dhe ne duhet kuptojmë se si funksionon ky mekanizëm, si çdo mekanizëm i ri. Nuk mund t'i japësh që në ditën 1 maksimumin e mundësive të jenë. Duhet ta provojë 9 vjet. Në fund fare, çfarë është kjo? Ti je të mos harrojmë një gjë, për këta kanë shkuar prokuror në SPAK me dëshirën e tyre. Kanë konkuruar. Pra do thotë që ka dashur të shkojë. E ka pranuar të rregull që do vej aty. E ka pranuar pse shkon aty edhe mandatin. Pra ka thënë që un po shkoj këtu 9 vjet, do t'i shërbej vendit dhe do t'jap një kontribut të në drejtim penale në këtë fash të jetës time në të mirë të interesave të vendit. Pra që në kryetherës për të gjë kanë shkuar, vullnetarisht kanë shkuar, janë super të paguar, super të mbështetur dhe ju mbetet vetëm që ta ushtrojnë, ta shfaqin këtë përgjegjësi. Dhe duhet thënë një gjë që efektin e kanë dhënë. Padyshim ne do të deshëm të shihnim të gjithë ata që mendojmë se cili dhe gjithë shqiptarët se cili ka një nga njëri që duhet ta fusim burg me mendjen e vet. Po këtu nuk futet në burg se unë jam gdhirë në mëngjes e më shbër një padresi dhe do shkoj patjetër në SPAK. Edhe duhet patjetër ta fus në burg. Ka këtu mund të qelloj një njerëz që mund është vërtet e të gjithë e dinë që ky është, po s'ka prova. Drejtësia është provë. Dhe që ti mund të garantosh zbatimin e ligjit, të duhet padyshim të duhet prova. Dhe për ta mbledhur provën do një kohë të caktuar. Po mos harrojmë se bëhet fjalë në një vend me këta njerëz, me këtë kulturë, me këtë mentalitet, me këtë presion të jashtëzakonshëm. Të çfarë do lloj, nga Miklimi, nga Joshja, deri tek presioni verbal, apo edhe presionet të llojeve të natyrave të ndryshme. Dhe të gjitha, gjithë kjo bie mbi këta njerëz. Më trego mua cilët janë mbështetja ose që u jepet tyre. Dil në flasin të gjitha forca politike, SPAK-u, SPAK-u, SPAK-u. Shko në media, SPAK-u, SPAK-u, SPAK-u. Është pak shoqëria civile dhe ajo, SPAK-u ka këtë, s'ka bërë të. Kush i motivon këta? Kush i mbështet? Dhe pasaj gjitha, vede votojnë pasaj, votojnë ata që janë për në SPAK. Ta shti, zotri, vend gjithë në kafe, gjithë lasin për SPAK-un, që si fut SPAK-un burg, dhe pasaj, kur vete dhe ku ti e votimi... Gja shimi vete, shkojnë e votojnë. Shkojnë e votojnë, pikrish, thot, kjo ishi korruptuar, po unë po e votoj. Po mi pse e kërkon ati djali dhe asaj vajzë, ati buri dhe asaj gruës, që është e SPAK-u. Ta bëjt të gjë. A i duhet ta japi përgjësin, ta ushtroj përgjësin e ti, ta bëjt detyrën e ti. Po ti ke një mundësi, ke votën, mos i e votën, refuzoje, dhe ke bërë detyrën tënde. Dhe masi ta kesh bërë ti qytetari, të gjithë ne ta kemi bërë të detyrë, atëre mund të themi, fa një minutë, ne bëm detyrën tënde. E ndëshkuam të kandidatë, për deputeta, për kryeministra, për kujdiun për qëfara, ta shti ke radhën ti, se ne qytetarë të bëm të gjithë. Ta shti qytetarë dhe ne të gjithë atje, dhe të gjithë ta që flasim për drejtësi, të tjera, ven atje, e votojnë, e kandidojnë, e mbështesin dhe pasaj i thonë, po SPAK-u, qëfar bën SPAK-u. Po mi më zëtri, e para një ndërto SPAK-un, tënë brënda vetës tënde, ndërto drejsin brënda partijës tënde, ndërto drejsin brënda shtetit tënde, brënda mekanizmat tu, dhe pasaj thuaj asaj drejsit. Janë 17 vetë ata, dhe të gjithë baterit bjenë bjata 17. Dhe pasaj del dalin Amerikanët, dalin Anglezët, del Bashkimi Europian, që duhet i mbroj ata. Pse, ndaj kujt i mbroj? Ndaj nesh, ndaj kësaj loj kulturën, ndaj kësaj loj mentaliteti. Pra që duhet them? Ne kemi reformuar drejsin, po nuk kemi reformuar vetë vetën për drejsi. Ne nuk kemi reformuar qasjen, kulturën tonë, ndaj drejsis. Shqie, ata, doon, meri dy pushtetet tjera, askush nuk bën një analizë, qëfar bën, doon, edhe ekzekutivi, edhe legislativi, edhe partit politike, edhe shoqëria civile, edhe media, janë njësoj para reforme. Reforma vetë ka ecur, drejsia vetë po ka ecur, këtë kanë mbetur në raport me to kanë mbetur të njëjtët. Pra është shumë e rëndësishme që shoqëria filloj ta mendojnë ndryshe këtë gjë. Në ditën që do fillojmë të mendojmë, ta shikojmë drejsinë vetë, asaj kemi gjithë drejtën, pretendojmë të ndaj atyre. Megjithatë, edhe në këto kushte, unë mendoj se ata janë duke bërë një gjë shumë të mirë. Shikoni, po i them vetëm një fakt. E kam provuar vetë kur gjatë kohës isha ministër. Edhe po e shoh për herë të dytë. Sot shumicën e drejtuesve të grupeve kriminale nuk e kanë në Shqipëri. E ke jashtë. E ke jashtë një... Në Dubai, në... Qërën si ka. E gjitha kjo është pjesë e presionit të faktit që SPAK-u ka dosje për ta. Natyrisht, qëllimi final është... Qëllimi final është i ndëshkosh.
Po mos do një por ama i hetrëmbur. Është fakti që ti po punon, kish ky presion që ndodh. Është ky presion. Okay. Dhe të mos harrojmë edhe një gjë tjetër, meqense ngelet te spaku. Po mos harrojmë gjë tjetër. Drejtësia penale nuk është vetëm spaku. Është edhe pjesa tjetër e prokurorisë, si skujtohet njëri fare çfarë bëj këta. Jo, jam kujtuar unë. Këta janë ja 3 herë më shumë se spaku, janë 4 herë më shumë se spaku. 4 herë, ata janë me organik 400 plus 400 oficerë policisë gjyqësore janë 800 veta, gati 1000 veta. Spaku si bën doli kryetari prokurorisë, spaku si bën dot 100 veta. Po për te kësaj. Doli kryetari tha që vendi më kriminal është Përmeti, tha që më habiti në fakt. Po sepse marrin statistikat të vdekura. Krasohet për si puna ti, se i mora pjesë në Gartas, dola i dyti. Sa veta ishim? 2 veta ishim. Edhe këta, edhe Përmeti kështu është. Po kjo është histori tjetër, nuk dua të them vetëm këtë gjë. Po nuk është vetëm kjo. Janë një sër agjencish ekzekutive, është policia e shtetit, janë agjencitë e pastrim parave, deklarim pasurisë, një sër agjencish që ne kemi. Të gjitha këto po ta bëjnë mirë dhe të konvergojnë të shërbimi informativ kombëtar, që është që ka një sërmundësish, po që shërben vetëm për shkruajtur letra për kafenesh, etj. Një sigurisht një pjesë, sepse pjesën e terrorizmit e këto e ka E kanë në Amerikanë, të të jo, edhe vetë ata kanë kryuar një loj kulturë, një loj përvoje. Po nese, nuk jemi këtu për të marë në analizë gjithë sistemi. Është pjesë e politikës që... Jo, pa tjetër që nëse e shojmë... Sepse është këthyre një fushat politike, e pra dhe e pyrës për këto. Pa tjetër që gjërat janë ndryshë. Dhe pasaj themi ne pse dalin ca raporte, po dalin ca raporte për të arsye. Sepse këta njerëzit që janë atje, janë mësuar të shojnë ndryshë. Pa tjetë që do shkruaj Gjermania këtu, sepse kishte një kancelare, që ishte në kulmin e vetë dhe tha po iki të asaj. Ndërko. Kultura e vëndit tim. Për naturisht, dhe aji Gjermania shikon kështu, nuk mund të shikoj kështu si duham të shikojmë ne. Ne shikojmë nga pikpamja.